Për gjitha zhvillimet e ditës së sotme në SPAK do të kemi një komunikim drejt për drejt me kolegen Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Të lutem e nisim nga fletëthirja për ndrecën. Çfarë pritet që t'i komunikohet zotit ndreca me këtë fletëthirje? Të përshëndes, Ilir, si që thate dhe ju në studio, sa i përket fletëthirjes e cila i ka mbërritur deputetit të Partisë Socialiste Plarent Ndreca, pritet që t'i komunikohet akuza e shkeljes së barazisë në tendera. Ndreca do të përfaqësohet nga avokati i tij, Ermal Yzeiraj. Sa i përket kësaj akuze, bëhet me dije se Ndrecaj në atë periudhë mbante pozicionin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme dhe ka të bëjë pikërisht me një kallëzim të bërë në SPAK nga ana e kontrollit të lartë të shtetit, sa i përket pikërisht katër komisariateve në vend për rikonstruksionin e tyre, ku është bërë edhe shkelja e barazisë në tender, duke nisur që nga komisariati i Vlorës, Mirditës, Pogradecit e po ashtu edhe komisariati numër 4 në kryeqytet. Tashmë do të jetë pikërisht organi akuzës, e cila do t'i bëhet edhe komunikimi zyrtar sa i përket akuzës së ngritur ndaj deputetit socialist Plarent Ndreca, ku ndërkohë nga ana tjetër bëhet me dije gjithashtu se akuza gjithashtu ju është komunikuar edhe disa zyrtarëve të tjerë, por ende nuk ka emra sa i përket të zyrtarëve të cilësh ju është komunikuar akuza e po ashtu edhe antarëve të komisionit të vlerësimit të ofertave. Sa i përket shkeljeve të cilat ka konstatuar KLSH dhe më pas i ka drejtuar duke bërë kallëzim në SPAK, bëhet fjalë pikërisht me mospërputhjen dhe devijimet ligjore si pasojë shkeljeve të dispozitave ligjore në procedurat e prokurimit publik. Po, Sara, të lutem, sot është shtyrë seanca për dosjen Partizani. Avokat Gjokutaj ka deklaruar arsyet e kësaj shtyrje. Gjithashtu në SPAK ditën sotme në gjykatën e posaçme është zhvilluar edhe seanca paraprake sa i përket të dosjes Partizani, një seancë e cila ka zgjatur për rreth një orë, ku të pranishëm kanë qenë vetëm mbrojtja e personave të pandehur, duke mos marr pjesë këta të fundit në këtë seancë dhe seanca është shtyr për dy arsye, për shkak se nuk është të zbatuar afati nga shorti, nga momenti që është hedhur shorti për përzgjedhjen e gjyqtarës së seancës paraprake, do duhet të kalonin të paktën 10 ditë, por duke mos u zbatuar ky afat, mbrojtja ka cilësuar të pavlefshëm njoftimin e po ashtu edhe për shkak të dosjes voluminoze është kërkuar që seanca e radhës të zhvillohet më 25 nëntor në orën 12. Pas përfundimit të seancës, ka qenë pikërisht avokati i mbrojtës zoti Genc Gjokuta, i cili në një komunikim për mediat ka bërë me dije se bëhet fjalë pikërisht për një dosje voluminoze prej 160.000 faqesh dhe nuk ka qenë koha e nevojshme me për të shqyrtuar dhe për të nënvizuar çështjet kryesore sa i përket kësaj dosje nga ana tjetër edhe pavlefshmërinë të cilën e ka cilësuar të njoftimit. I pyetur nga gazetarët sa i përket prezencës së zotit Berisha gjatë kësaj seance, u shpreh se nuk ka qenë e nevojshme të jetë në këtë seancë, pasi ka qenë një seancë procedurale, por në rast se do të jetë e nevojshme në vijim, do të vi gjithashtu do të jetë i pranishëm edhe zoti Berisha në seancat në vijim. Për të parë se cili do tjetë vendimi i gjyqtarës Lojera Davidi pikërisht më 25 nëntor në orën 12 ku do zhvillohet kjo seancë, nëse dosja do të kaloj për gjykim apo jo. Po, Sara, një tjetër ish funksionar i lartë i policisë është paraqitur ditën e sotme në SPAK, bëhet fjalë për zotin Kuliçaj për çështjen e 21 janarit. Çfarë ka deklaruar ai pas daljet nga zyrat e strukturës posaçme antikorrupsion? Një ditë më herët pasi është paraqitur drejtori i përgjithshëm i policisë në vitin 2011, kur edhe është të zhvilluar protesta para kryeministrisë ku mbetën të vrarë katër protestues, ka qenë pikërisht Hysni Burga i cili u paraqit një ditë më parë, ndërsa ditën e sotme ka qenë i pranishëm në ambientet e SPAK zëvendës drejtori i policisë së shtetit në atë kohë Agron Kuliçaj, i cili është pyetur sa i përket të gjitha arrestimeve apo mënyrave se si ka vepruar policia
policia në atë kohë në një dalje, pasi ka zgjatur vetëm 30 minuta marrja në pyetje nga agjentët e BKH-s, zoti Kuliçaj është shprehur se nuk mund të jap më shumë detaje për shkak të sekretit hetimor që vijon dhe për shkak të marrjes në pyetje të cilat tashmë vijojnë të merren persona sa i përket kësaj dosje. Ndërkohë nga ana tjetër është shprehur se ka dhënë deklarime në raport me rrethanat e hetimit lidhur me funksionin që ka kryer në atë periudhë dhe mbi cilat SPAK po organizon hetimet për ngjarjen e 21 janarit. Po Sara, edhe diçka shkurtimisht, mbas sulmit fizik ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, duket se paraditën e sotme ai është paraqitur pranë zyrave të SPAK. Çfarë mund themi diçka mbi gjendjen shëndetësore? Ti ka pasur një deklaratë për media duke qenë se është pritur me ovacione apo jo? Ky është kthimi i tij i parë në zyrat e SPAK, pra dalja e parë publike, ma konfirmon? Është pikërisht dalja e parë e avokatit Sokol Mëngjesi, i cili mbron Berishën në procesin në dosjen Partizani. Është hera e parë që paraqitet për të vijuar sërish me këtë dosje, ku kujtojmë që më 29 maj ai ka rënë prej një sulmi dhe për disa ditë u detyrua që të qëndronte në gjendje kome dhe më pas u transferua jashtë vendit në Greqi, ku mori edhe trajtimin e nevojshëm, ndërsa sot është paraqitur për të vijuar mbrojtjen për ish-kryeministrin e vendit Sali Berisha. Në dalje në fakt nuk ka pasur një prononcim për mediat, është mirëpritur në ambientet e SPAK nga disa persona momentin që është paraqitur për të vijuar seancën në orën 12 dhe vetëm pak minuta pasi ka lënë ka mbaruar edhe seanca paraprake ditën sotme në GKK është larguar nga ambientet e SPAK. Po, këtu jemi edhe me pamjet kur zoti Sokol Mëngjesi është drejtuar ambienteve të SPAK, ashtu siç konfirmoi edhe Sara, për të vjuar më tej seancën për çështjen Partizani, pra ku po hetohet ish kryeministri i vendit zoti Berisha që ndodhet në arrest të shtëpie. Ja, ky është momenti kur përshëndet gazetarët, kameramanët, të cilët me sa duket e mirë presin, e presin me ovacione, avokat Sokol Mëngjesin, i cili disa muaj më parë si pasoj e një sulmi fizik nga disa persona ka pasur një gjendje të rënduar shëndetësore. Fatmirësisht tashmë i rikuperuar, i kthehet